Ова е 39 годишната Себајете Беслими од Тетово. Таа веќе 7 години боледува од мултиплекс склероза и е неподвижна. Омажена е и има две деца, но поради тешка здравствена состојба не може да се движи. Значи шта двече вој? Би тоа морите краје мултиплекси, тамари крезорца онат. Значи шта двече им, вој би кац му дај? Ама си ми ја чам карандао. Цену кам, смундит мрај. Me terapijat me qajan. Kam tif me, kam me në burin. Po qa që këto puna qa qasht, jetoj me qira aki që janë. Në qkjo jama, kush ka mu caj për i zatë sotit, në mara pare të une në shkujnë të pakojnë. Terapijan që lëpanan. Për të angër për të pej nuk më interesuam veç kës mundeja. Të ngrajem pak për së të cëllot në kam. 39 vjeçari jam, pe 33 vjet. Jam shtrat. Била во Турција и Хрватска, но терапијата која ја препорачале тамошните лекари е многу скапа, а таа, како што вели, тие пари ги нема. Туркејком кам, бајзи јам смој. Штат вет каќи иша Туркије. Туркије дан операционок мот мош. Са штравни вогол, веќ кио терапија таму. Там дар пријасам то море. Е на мултиплекси. Ma dha terapie në mora. Turke i mora në tim 10.000 euro. Mendime në njërësive shkuava. Turke i mora terapie në Turke i së më dimoj. I ardhe në Kroci. E në këtau e mora një terapie 3.000 euro. I kam e në fiskalën. E në ajo së më dimoj. E ta shë ka në gjithë këtë terapie. Kjo terapie e në tërpërjet. A më nuk kam asë që asë asë blej. Me tira, me di cao, shtia di iq, veç taj, gjini mu gjima ka po, që shku gjimar, për dhejmët, një info se i papare, një një këtion papare, shtia di zëm nejfën kur qa, se së mund të tip, e shtrinte, është nuk i tjelë sot. Sa kushton, të gjithë dhe zamoni? 3.700 euro, është e jashtë kjo. A më në me ka i dhone një shansë. Bologna, Italia Bologna s'kështë dhonë, ne e shënduashim dva e këta. Sa kushton a gjenë në Italia? Tim 10.000. Kështë dhonë, 60% janë tërpresëm. So një më përrahu e në mbarë për të mori, shtajmë ka dalën e këta u para në qafë. Se zalë më shtonë, delë në për traupë. A unë ato kushtë si kamë. Себајете апелира за помош, вели дека не бара пари на рака, туку некој кој може да ја плати терапијата во болница. Само инекција која треба да ја прими чини 150 евра. Кркој би кејт власти веде модран, кош каму цај пари за цотин, не мора паре му, да пагуј ни лачин. Уне сте у курча, вечет по и се вапт грајам ко, почет оти цело те мај. За нас топам шо он штрајт ме. Njerë të pustin që pëtaj ratinë, të vabojë në në një buk të hanë për në nësë. A mund të lëvizi që unë nga e që? Ja, bandime në cëllëve nëku. Bandime nëku. Kjo të arë në kompanua, kjo s'pa kur që. E upi vetejim për në kamë si jam pejki. Ne patra upi në pljenë që s'rohuam ka nëku. S'mundi i që kujtja sa më upon. Животот на СБТ може да се промени на подобро, само со помошот хуманите луѓе.